بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فلندرويم الله سبحانه وتعالى تناقبا مسلما درقويم صلوات مي بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم بفاميليا أتي في سنيك بشوكة أتي بسنيك dhe mbi të gjithë ata të cilët njekon dhe pasojnë në rrugën e tij deri në ditën e kiametit. Kena fillu në ligjëratën e kaluame me fol për mbi namazin e Bajramit. Kena tregu ato veçoritë e festave islame, tre veçoritë kryesore të festave islame. Kena përcaktu tre festat islame. Kena tregu rregullat e namazit. Sot do në mënal të këdy pika tjera përsa i përket Bajramit, do në mënal të argëtimi ditën e Bajramit edhe të hytbja e Bajramit. Argëtimi ditën e Bajramit shpresoj insha Allah ta'ala që ta lajmë për javën e ardhshme. Muslimant e kanë të lejume për mu argëtu mërëna kufive të halalekut, mërëna kufive të halalekut e kanë të lejume për të argëtu edhe në ditën e Bajramit edhe jashtë ditëve të Bajramit. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur ka shkuar në Medinë dhe i ka gjetë banorët të Medinës duke lujt dhe duke gëzuar në dy ditë festash, i ka thënë Allahu subhanahu wa taala, këto dy ditë festash që i keni ju, ne i ka zëvendësuar dy ditë më të mira. Ja ka zëvendësuar ditët, por nuk ja ka prish argëtimin. Argëtimi mundet më bën këto dy ditë festash të muslimanëve. Argëtimi është i lejuar me u zhvillu në këta dy ditë festa që i kena nasi muslimant, jo në ditë tjera që si janë festa tona muslimansh. Në ditë festet ka kenë kur profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam me prenë në prezencën e ti dhe me tolerimin e ti ka leju që banorët e Habeshës prej Etiopiet kanë demonstru ata shpatët të tyne, armët të tyne, kanë lujtë në gjami, mrena gjamis profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe Aishja është të mështet në shpatëllën e profetit Muhammed edhe i ka pa këto banor të Etiopis duke u arktu, duke demonstru ma ata lojnat e tyne ose shpatat e tyne ose aktivitetet e tyne. Edhe profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam i ka aprovu, edhe kur Omeri radiallahu anhu ka dashmi nalu, a i zëtni sallallahu alaihi wasallam e ka ndalu Omerin, kja është ditë festet, lenet arktohen. Ose rast tjetër që do t'i përmendim më hullësisht javën e ardhshme insha Allahu Teala, në shpinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, në prezencën e atij zotni edhe në prezencën e Aishës, dy vajzëtria duke i ra defit edhe duke kënu hinë Abu Bekri edhe tenton me indalu, o Abu Bekri, këta janë ditë festet, lani. Pra kjo disa fragmente nga jeta profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që vërtetojnë faktin se besimtari gjatë ditëve të Bajramit e ka të lejume mua argëtu, e ka të lejume mua argëtu. Dhe ky argëtim përderi sa është mërëna kufive të halalekut, mërëna kufive të leju e shmëris, nuk i bjen nesh devoj shmëris, asë nuk i bjen nesh friks ndaj Zotit subhanahu wa ta'ala, asë nuk i bjen nesh friks ndaj zjarit gjahnamit që ka përgatit Allahu subhanahu wa ta'ala për ata që zhyten ose mashtrohen me këtë mirat, me haramet e kësaj dynjaje, me haramet e kësaj dynjaje. Sot du më nalë të hytbja e ditës, hytbja e Bajramit. Kena përmend javën tjetër se Bajrami ka një hytbe, ka hytbe dhe dëgjimi kësaj hytbe është sunnet. Dëgjimi i kësaj hytbe është sunnet. Tematika kësaj hytbe, për që ka folë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në hytbe në Bajramit, edhe sa hytbe ka majtë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Bajrami ka një hytbe. Argumentet e sakta që në kanë ardhë prej profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam vërtetojnë faktin se profeti Muhammed ka majtë një hytbe. Për kundër, ditës e gjuma. Ditën e gjuma ka majtë dy hytbe. Hytben e parë është ullë. Ashtë qunë kam, për sëri ka majtë hytben e dytë. Kurse në Bajram ka majtë vetëm një hytbe. Mund të ndëgjoni
Hoxhallarët kanë përmendur për librat e tyre, profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam ka marrë dy hutbe. Ata hoxhallarë që kanë thënë se profeti Muhammed ka marrë dy hutbe, jo se ka diçka të sakt prej profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam, sa i zotni ditën e xhumës, ditën e Bajramit ka marrë dy hutbe. Mirë po, kanë krahasuar me hutben e xhumës. Kanë arsyetu, kanë thënë nëse profeti Muhammed ditën e xhumës ka marrë dy hutbe, atëherë edhe në Bajram let marrë dy hutbe. Me këtë arsyetim, jo se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk është vërtetuar se profeti Muhammed ditën e Bajramit ka marrë dy hutbe, një ka marrë. Arsyetimi i dytë që kanë dhënë dietarët, pse më marrë dy, ata huxhallar që kanë thonë, kanë thënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka marrë një hutbe për burrat, mos siç ka përfunduar hutbja e burrave ka shkuar tek gratë dhe ka marrë hutbe dytë tek gratë. Kanë thënë, "Hë, dy hutbe." Do ta tregojmë na pse profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e ka marrë hutben e dytë për gratë. A i zëtni i sallallahu alaihi wasallam për muslimant, për burrat, kër i është drejtu, ka majtë një hytbe. Aja që ka përmendet tjetër, ne për disa libra, edhe huxhallarët mund të praktikojnë ose mund të përmendin, disa huxhallarë është dalimi i hytbe së Bajramit, nga hytbe a gjuma me disa tekbire shtes. Hytbe në hytbe të Bajramit, edhe Allahu Ekber, Allahu Ekber, e fillon hytbe në Bajramit me tekbire. Edhe kjo gjë nuk është vërtetu se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e ka praktiku ose e ka realizu. Ai zotni sallallahu alaihi wasallam, si hutben e xhumas, si hutben e bajramit, e ka hap me falënderimin ndaj Zotit subhanahu wa taala. E kanë përmend disa huxhallar thjesht për të shpreh ato tekbirat që duhet me i paraqit dhe duhet me i shfaq besimtarit musliman, mirë po, jo si praktikë e profetit Muhammed, jo si praktikë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra, a i zotni ka majt një hytbe? Kjo hytbe është sunnet dhe pa tekbire. A i zotni sallallahu alaihi wasallam nuk ka ba tekbire shtes të dalum, diçka tekbire që e dalon hytben e bajramit për hytbe së gjuma. Cile është tematika? Abdullah ibn Abbasi radiallahu anhu, Imam Bukhariu transmeton prej Abdullah ibn Abbasit se thot: kam dalë me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam ditën e Bajramit. Ai zotni ka fal namazin, pas namazit ka majt hutben, mos siçi ka majt hutben ka shku te grat dhe i ka këshillu, i ka përkujtu dhe i ka urnu me dhën sadakata. Abdullah ibn Abbasi në këtë thanjet e tij, në këtë hadith të tij, tregon se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në radhë parë ka fillu me namaz, pas taj me hytbe, ka majtë një hytbe për burat dhe një hytbe për gratë. Pse kjo hytbe për gratë? Ashtë transmitu tek Imam Bukhariu radiallahu anhu prej Abdullah ibn Abbasit në një transmitim tjetër, se profeti Muhammed sallallahu zem dhanna ennehu lem yusmi', ka menu profeti Muhammed se nuk kam rritë zani dherë të gratë. Kurse sot qendra zanit, mikrofonat, ta qojnë zanin këtë në fund qytetit, jo në fund furs, jo në fund gjamis, po këtë që tjesh, ta më rrinë zanin. Këshu që, huxhallarët kanë thanë, me qenë se mikrofoni e ka zgjill punën e mërritjes së zanit, nuk ka nevoj huxha me majtë hytbe për burat, pasaj me shkujtë e gratë dhe me majtë hytbe për gratë, por, në fund të hytbes ti, imami, në fund të hutbes tij mundet me specifiku disa këshilla, disa urdhnesa, disa përkujtime të veçanta për gratë, për motrat muslimane, për nanat muslimane, për trejat e muslimaneve, me i këshillu për ata gjana që ka i veqojnë ata. Për ndryshe, hutbja e imamit, me qenë se mërin zani, si të këburat, si të gratë, ashtë e mjaftushme, insha Allahu ta'ala. Profeti Muhammed ka majtë dy hutbe, për burat dhe për gratë, për shak se nuk kam rritë zani. Nëse më rinë zani, mund të realizohet qëdhimi i hytbes. Realizohet qëdhimi i hytbes. Abdullah ibn Abbasi radiallahu anhu, që nga treguhet e nejë se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka majtë hytbe për bura dhe hytbe për gra, i ka këshillu, i ka përkujtu dhe i ka urnu më dhanë sadaka. Në transmitimin e dytë, Abdullah ibn Abbasi të regon disa hullësina më të shumëta. Hytbet e profetit Muhammed për Bajram
e ka transmitu Abdullah ibn Abbasi, e ka transmitu Jabir ibn Abdillah, e ka transmitu edhe Ebu Said el-Khudri. Të tre këta sahab kanë transmitu disa specifika, disa tematika që i profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i ka trajtu në ditën e në hutben e Bajramit, në hutben e Bajramit. Abdullah ibn Abbasi thot dhe përmend se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur ka majt hutben tek burrat, ka shku tek gratë dhe i ka lexuar ajetin Kur'anor ku Allahu subhanahu wa ta'ala i drejtohet profetit Muhammed, ja ejuhan nabiyu, o ti pejgamber, veçuri e të thirurit, e të drejtuarit profetit Muhammed prej Allahut. Nëse Allahu subhanahu wa ta'ala pejgamberve tjerë jesh drejtu me emër, pejgamberit tonë nuk jesh drejtu kur me emër. O i dërgumi Allahut, o pejgamberi Allahut, o profeti i Allahut, një lloj vlerësimit për profetin tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam. O i dërgumi Allahut, nëse vinë besimtarët me të dhënë besën ty, me u betu, alla yushrikna billahi shay'a, se nuk i bëjnë shirk Allahut, wala yasriquna, nuk prekun pasonin e huj, wala yaznina, nuk bëjnë imoralitet, wala yaqtulna auladahunna, nuk i vrasin fëmijët e tyre nga frika e fukarallëkut, siç i kanë vrar, ose kur janë vajza i kanë grupos, kur janë djem i kanë majt, nuk i vrasin fëmijët e tyre, wala yatina bi buhtanin, dhe nuk vinë me shpifje, jeftarin, nuk vinë me shpifje, nuk të rjollojnë shpifje, që i bajnë prej vetë vetës tyne, o ala i asina ka fi ma'rufin, as nuk të konërshtojnë ty në një diqka të vërtet që ti i ordnan ata. Kur ja ka ledzu profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, këtë ajet kuranur grave, mos më bëj shirk Allahot, mos më prej pasonin e huj, mos më bëj imoralitet, mos më vraf fëmit, mos më shpif, edhe me ju bindë profetit Muhammed, i ka pyetë Zotin sallallahu alajhi wasallam, a jeni në një këtë betim? A jeni në një këtë besë që ma keni dhënë? Vetëm një grua ashtu ka thënë, po i dërgumi Allahut. Atëherë Zotin sallallahu alajhi wasallam ka thënë, tasaddaqna, jepni sadaka. Kur ka shkuar Zotin me majt hutbe të grat, nuk ka majt vetëm. Nuk ka shkuar vetëm, por ka shkuar me Bilalin. Bilali ka hap rrobën e tij dhe grat kanë hell unazat religjet, bluzyk, dvat, kanë dhënë pasuni. Që kanë pas me veti, kanë dhënë prej pasunist Allahut subhanu wa ta'la, që kanë pas prej arit dhe prej argentit. Kanë dhënë sadaka, kanë dhënë sadaka. Ebu Said el-Khudri edhe i transmetan hutbën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Thot që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka falë namazin para Bajramit. Ebu Said, Jabir ibn Abdillah, pa e tregojmë Jabir ibn Abdillah se Ebu Said el-Khudri ka pa e përmendin pak më vonë. Jabir ibn Abdillah tregon se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka fal namazin para hutbes. Ka fal namazin para hutbes. I ka këshillu burrat, i ka urdhnu me devotshmëri ndaj Zotit subhanahu wa taala, me bindje ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pastaj ka shku tek gratë, edhe ata i ka urdhnu dhe për me dhanë sadaka. I ka thanë e Zotin sallallahu alaihi wasallam, jepni sadaka. Pse? Li anna kunna aktharu ahli an-nar. Sepse ju jeni shumica e banorëve të zjarrit xhehenemit. Jashtë ditu grave, duke u thënë se ju do të jeni shumica e banorëve të zjarrit xhehenemit. Një prej grave arshu dhe i ka thënë, pse u i dërgumi Allahut? Qa bëjmë? Pse shumica grave ka kanë zjarë gjahnamit? Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë, në dy transmitime, pa i përmendim të dy, pa i përfshim të dy transmitime, e muhoni ose të regoheni mos mirë njohëse ndaj bashkëshortit. Tjetër, e shumoni ose shumë malkoni përse ti përmi. Treta, ankoni përse te përmi. E katërta, e shtyni të miren. Hatë se të babaj pak ma vonë, hatë se ishtë allan esisht, hatë se të palirohem, hatë sa ta kryi këtë punë, hatë sa ta kryi këtë punë. E vononi të miren. E leni për të ardhmen të miren. Për një këta katër arsye,
Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka tregu se shumica e banorve të zjarit gjehnemit janë gra. Prej ta këtë rësuje. Prandaj, jep një sadaka. Pse me dhe një sadaka? Sepse sadakaja e largon zemrimin Allah nda jush. Sadakaja jurun prej dënimit Zotit subhanu wa ta'ala. Sadakaja tashtan Allahu bereqetin dhe mirësin dhe si rezultat nuk ankon. Sadakaja të pret ose të largon e të rëzicet e kësaj dynjaje si rezultat për sëri je mirë njohë se ndaj Zotit subhanahu wa ta'ala. Sadakaja është pështim prej dënimit Allahut subhanahu wa ta'ala. Mundet me thonë dikush, po pse këta katër veçëri janë vetëm për gratë? A nuk ka burra që janë gojnë? Sa të dush? A nuk ka burra që malkojnë? Sa të dush? A nuk ka burra që nuk të regohen mirë njohës ndaj bashkëshorteve të tyre, i kanë shërbyer 20-30 vjet edhe burri nuk të regohet mirë njohës? Sa të dush? A ka burra që nuk të regohet mirë njohës ndaj Zotit subhanahu wa ta'ala? Sa të dush? Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin famlar, innal insana li rabbihi lakanud. Me të vërtet njeriu, burra gru, me të vërtet njeriu është mos mirë njohës ndaj Zotit. Me të vërtet njeriu din me i njeh, din me i numru sprovat e Zotit, pa të mirat i harran. Të mirat që ti ka falë Zotit subhanu tala harrohen, kurse sprovat nuk ka marrë këtë, nuk më ka dhanë këtë, më ka qukë shohë, më ka bakë shohë. Din me i njeh të këqijat sprovat e Zotit subhanu tala, kurse të mirat i harran. Këtë ka folë Allahu subhanu tala në Kur'an, në famlarë si për borin, si për kërën. A i Zotni sallallahu alaihi wasallam ka pas raste kur kanë ardhur dhe kanë pyet, ka një person tek profeti Muhammed, ai ka thënë: "O dërguar i Allahut, më jep një këshill." I ka thënë Zotni sallallahu alaihi wasallam: "Usika an la takuna la'anan." Po të këshilloj mos u bën mallkus. Edhe burri mundet me mallku. Edhe burri mundet me tregu mos me njohës. Edhe burri mundet me e shtyt mirën. Siç ka përmend Allahu subhanahu wa taala në Kur'anin famlart, kur i vjen diku i shpirti me dal, Rabbi rgjiuni, o Zot më kthe edhe hera. La'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Sa ndoshta babai pun të mirë që e kam lënë. E hacet e shëbaj, hacet e shëbaj të ka shpirti me dal, o Zot më jep edhe fije jetë. S'ka më, kella. Nuk ke shansa më. Nuk të kthen më Allahu subhanahu wa taala. Pra, edhe burri, edhe gruaja mundën me ken mallkus, mos mirënjohësa, ankusa e shtyn të mirën. Mirë po veçuri, veçuri dalluse ose mase tepërmi, një këta cilësi mund të gjinden te grat. Përndryshe, si burri, si gruaja mund t'i kenë këta cilësi. Profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam ja ka tërheq vërtetën grave, por këto hadithe që na janë transmetuar ne zvlejnë vetëm për grat. Vlejnë edhe për ne nëse i praktikojmë punët e grave. Vlejnë edhe për ne nëse i marrim këto vese jo të mira. Nuk pra mos ta keq kuptojnë dikush se gruaja është shikuar me një sy jo të mirë në Islam. Këto këshilla vlejnë si për burrin, si për gruan. Këto këshilla vlejnë si për burrin, si për gruan. Besimtari musliman nuk duhet me ken mallkus. Besimtari musliman nuk duhet me ken ankus. Nëse don me anku, ankoj Zotit subhanahu wa taala. Është ai i cili, ai është i cili të përgjigjet. Besimtari musliman, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, por mendoni, pejgamberi i Allahut. Vinë jehudit dhe i thonë assalamu alaikum. Vdekja qofë mi ty. Vënd që mi thënë assalamu alaikum. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam matë urtësin e ti, matë qëtësin e ti, matë lartë pëmësin e ti, e thëtë wa alaikum, edhe me ju qofë njashtu. Aisha radiallahu anha edhe një gjanë fjallën e jehudive, vdekja qofë mi ju, Aisha nërvuzohet, edhe i malkan jehudit. I malkan. Zemrimi Allah qofë mi ju, malkimi Allah qofë mi ju, mi ju qofë vdekja. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam qetësin e tij thotë Aisha, mos u bën fjalë keqe. Treguju e qet, treguju e urt, treguju e but, mos u bën fjalë keqe. O i dërguar i Allahut, pa nuk e ndëgjova si çfarë thoin? Po ti a nuk e ndëgjova se unë ja ktheva? Fjala ime pranohet në ty, në ta, kurse fjala aty nuk pranohet në mua. Po edhe ata pse më mallkunen ose pse më namen, vdekja qof me ju, Allahu subhanahu wa taala nuk e pranon duan aty ne. Kurse unë thash edhe mbi ju qofë një ashtu. E Allahu subhanu tala duan të me e pranën mita. Mirë po, unë nuk i tha që vdekja qofë një ju. A i zëtë një sëllohëzëm, ja ka këthy gjevapin, pa po, ba fjallë keq. Ja ka këthy gjevapin,
po e prish atë natyren e ti dhe atë hieshin e të folunit e ti. Ja ka tërhek vretjen Aishës radiallahu anha, që noshta në atë moment me të drejt i ka këthy gjevap jehudive. Malkimi Allahu qofmita, zemrimi Allahu subhanu të lanë Kur'anin famlart e ka përmen se jehudit janë el maghdubi alejhim. Allahu është i zemrum me ta. Nuk ka dyshim se Allahu është i zemrum me ta. Mirë pa i zëtni sallallahu alejhi wasallam, mës me eba ves, mës me eba cilësi, shprehunit, besimtarit, malkimin, e ka ndalu a ishe ndatë Allah, edhe të gjithë besimtarit. Kër i kanë thonë, oj, dërgumi Allahot, apo i malkan i dhujtart, apo i malkan i dhujtart, sa ata nuk pat besojnë, sa ata janë duke të luftu, sa ata pat refuzojnë, sa ata këshu. Inni lem ub ath le anën, unë nuk jam dërgu malkus. Inna ma bu, a i thtu rahmeten, unë jam dërgu mshirë. Apo i malkan, unë nuk jam dërgu malkus. Allahu subhanu tala i ka malku, edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka pas rasti që i ka malku, gjunahqarët e mlejnë përgjësi. Malkimi Allah qofmjat që ishan prind të ti. Malkimi Allah qofmjat person që pret kurban jo për hatër të Allahut. Malkimi Allah qofmjat person që i let kufit e toks. I ka malku gjunahqarë të mlejnë përgjësi. Edhe lejohet me i malku. Mirë pa nuk është cilësi e bukur e besimtarit. Besimtari musliman zduhet me pas shprehuni malkimin, as ankimin. Por, për ku në razi? Besimtari musliman duhet me kenë fjalë amel edhe fjalë mirë. Enesi radiallahu anhu i ka shërby profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam 10 vjet. Dhe thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam as nuk ka shah, as nuk ka kenë fjalë keq, as nuk ka kenë mallkus. Kur do të merr qurtu, kur do të mëna qurtu, thotë malahu tariba jabinuhu. Çfarë ka është puna me kët? Ju boft me pluhun, po për kthej bukfalisht. Qka është puna me te ju bëft me pluhun bali ti? E qërtote, një kjo shprejhje. Qka është puna me te ju bëft me pluhun bali ti? Ku gjallartë kanë thënë ju bëft me pluhun, kur të bëhet me pluhun bali? Kur bjën seqde. Pra e zëtni, edhe kur ka qërtu, edhe kur ka qërtu, ka qërtu me një fjal, që fjal qërtu se po kuptimin e sakt. Pra, i bish Allahut në seqde. Qa ki? I bish Allahut në sejtë, subhanahu wa ta'ala. Pra, ka qërtu me kuptimin e mirë, ka qërtu me këshillim, ka qërtu me motivim, bjeri Allahut në sejtë, për këtë gabim, ose për këtë gjëna, ose për këtë faj, ose për këtë mangësi që ki bom, i fjallë. A i zëtë një, sëtë lozëm, nuk ka ken, as nuk ka sha, as nuk ka fy, as nuk ka sha, as nuk ka ken fjallëran, as nuk ka malku, kur na ka qërtu, ka qërtu me i këtë shprejje. Qa është puna me ty? Bish në sejtë. Pa e përshtasun, bishin në seqde, tu bëft bali me pluhun. Kur i bjo njërë në seqde, i bëhet bali me pluhun. Sallallahu aleyhi osallam. Pa, Abdullah ibn Mesudi, radiallahu, Abdullah ibn Abbasi, të regohet të se profeti Muhammed ka lecu Kur'an, kur ka shku të gratë, edhe ka ordu më dhanë sadaka. Jabir ibn Abdillah, të regonë se profeti Muhammed sallallahu i ka nëzit gratë me dhënë sadaka për shkak se du t'jenë shumica e banorëve të zjarit gjehnemit për katër arsye, për katër arsye. Ebu Said el-Khudri, Ebu Said el-Khudri të regonë se në kohën e profetit Muhammed sallallahu sallam, pejgamberi Muhammed ka falë në mazin, pas të i ka majtë hytben, dhe gjatë hytbes jash drejtu muslimanve, të saddehu, të saddehu, të saddeku, jep një sadaka, jep një sadaka, jep një sadaka. Pra jëftu më grati ka ornu me dhanë sadaka, edhe burat i ka ornu me dhanë sadaka. Dhe thët Ebu Said el-Khudri, gratë kanë dhanë sadaka ma shumë se sa burat. Gratë kanë dhanë sadaka ma shumë se sa burat. Pse? Sepse kanë pas të li ma shumë me vedi. Kanë pas të li ma shumë me vedi. Gratë kanë dhanë sadaka ma shumë se sa burat. Një kjo gjendje ka vazhdu, thët Ebu Said el-Khudri, deri në kohën e Marwan ibn al-Hakem. Marwan ibn al-Hakem, thët kam kanë të shku me Marwan ibn al-Hakem për Bajram, ja kishin përgadit hytben, ka dasht me hytbe para falë namazin. E kam tërhek, më ka tërhek. I kam thonë, ejna li ptida u bis salah, ku është fillimi me namaz, pra, fillo me sunnet, fillo me namazin, mandina me hytben.
I ka thënë Mervan ibn Hakem, la jabnë Sa'id, jo o Ebu Sa'id. Ka i ka e që adinti. I ka kalu kuha asaj që adinti. Ka thënë Ebu Sa'idi, la walladhi nefsi bjedi, la të etune bi khejri mimma a'lemu. Pasha atë në dorën e cilit a shpirt jem, ju nuk mundini me ardhë me i diqka më të mirë se sa jash adiune. Ju nuk mundini me bëha një vepër më të mirë se sa sunetin që edhune. Suneti është me fillu me namaz, më ndena me hytbe. Ti nëse dhe me ndërshu, ose nëse dhe me... Ti s'mundesh më u këthy, s'mundesh me praktiku, s'mundesh me na... mësuni një diqka më të mirë se sa suneti i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Tri herë ka thënë, pasha atë në dorën e cilit a shpirt jem, ju nuk mundini me praktiku një diqka më të mirë se sa atë që ka diun, pra se sa suneti i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe prej këtij hadithi kuptohet se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i ka këshillu njerëzit, burra dhe gra, me dhën sadaka. I ka këshillu njerëzit me dhën sadaka. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka marrë një hutbë. Dëgjimi i hutbës është sunnet. I ka urdhëruar për devotshmëri, i ka këshilluar për vepra të mira, i ka përkujtuar për Allahun subhanahu wa taala dhe për dënimin e tij ose për shpërblimin e tij, i ka urdhëruar me dhën sadaka, ka lexuar prej fragmenteve të Kuranit, edhe treguar pse profeti Muhammed e ka marrë dy hutbe, si një për burra dhe një për gra, në mënyrë që me shkollë zani, me shkollë këshilla te gra. Bukur shumë. Mund të më thonë dikush këto dy hutbe? A vetëm kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam janë majt, një për burra, një për gra, edhe nuk lejohet dikush tjetër me majt? Jo, lejohet. Hadithin që e transmeton Jabir ibn Abdullah se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka majt një hutbë për burra, një hutbë për gra. Këtë hadith prej Jabirit e transmeton ata prej tabiinve, ata. Imam Buhariu kur ka përmend hadithin, ka përmend edhe këto gjëra që po them më poshtë. E kanë pyet ata unë, i kanë thënë, profeti Muhammed kër i ka ornu gratë me dhënë sadaka, a i ka ornu me dhënë sadaka të lëfitrin, sadaka në fund para që jepet para bajramit, në fund të Ramazanit, i ka thënë ata unë, ja, i ka ornu me dhënë sadaka, vullnetarë të përgjithshëm. I kanë pyet, a menon se imami i muslimanve mundet e ka hak dhe bërgj me shkujt e gratë dhe me i këshilu ata? I ka thënë, po. Imami i muslimanve e ka hak dhe bërgj me shkujt e gratë dhe me i këshillu ata. Pra, nëse në kushtet dhe në rrethanat caktuara, nëse zani nuk shkon te gratë, imami mundet me shku dhe me i këshillu gratë për devotshmëri, për frikë ndaj Zotit subhanuhu teala, për punë të mira, për moral dhe mirësjellje, për me dhënë sadaka. Përndryshe, nëse zani shkon te gratë, atëherë mundet me specifiku fundin e hutbes si këshill dhe përkujtim për motrat muslimane, për nanat muslimane, për gratë muslimane. Profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam, gratë kanë ardhur tek ai zotnie dhe i kanë thënë: "O i dërguar i Allahut, burrat parin më shumë me ty se sa ne. Po përfitojnë më shumë prej teje. Na cakto edhe në një ditë që na këshillon, na mëson, na edukon, na e përcjell ditorin." Dhe profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam ka përcaktuar për gratë një ditë të posaçme për mi mësu, për mi eduku, për mi këshillu, për mi orientu drejt punëve të mira. Pra lejohet që imami me u drejtu grave me një këshill të posaçme ose me pas dhe ligjërat për ta, për mi mësu hajrin dhe dubin dhe të mirat e islamit dhe të Kur'anit dhe të sunetit profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Sot, elhamdulillah, me teknikat dhe me mundësit, pra nuk mundet pas dikush arsyetim se s'kam kumëllni një diqka ose s'ka ligjërate për gratë, ka internet, ka libra, alhamdulillah, ka mundësi që gruja muslimane me marë informacion, me marë informacion prej fest Allahut subhanahu wa ta'ala, pa u të razu, pa u shqetsu, pa e pas dëtërim me dalë prej shpijet, përshak se mundësit, kushtet, ligjërata sa dush, internet, nështë dhe në televizor, libra, fletushka, mundësi që me marë informacion si për burin, si për gratë, janë të mjaftushme. Elusim Allahun subhanahu wa taala që ditë dhe ditë e dobishme më nashtu. Elusim Allahun subhanahu wa taala që veprat tona më nis bukuru. Elusim Allahun subhanahu wa taala që zemrat e muslimanëve më i bashku. Allahu ju shpërblet për pjesëmarrjen. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.